Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Flas me Albionin? Po. Albion, desha të flisja pak me zonjën Floria. Po. Mund ta po, mund ma nxjini telefoni lutem? Po, na fort. Alo. Alo, përshëndetje zonja Floria. Po, përshëndetje. Un jam Odeta Dume, një gazetare nga Tirana, nga emisioni Pa Gjurm. Nuk e di nëse je duke më ndjekur. Jo. Nuk e duke më ndjekur. Un kam në studio të ftuar Floger Selamin. Po. I cili po më tregon një histori, historinë e familjes së tij. Dhe është i pamundur të kujdeset dhe të rrisi tre fëmijët që ju i keni sjellë në jetë bashk. Po. Çfarë ka ndodhur? Nuk e di, unë për vetë tim e s'marr pjesë për asnjë gjë, mos më lini në telefon. Si, për fëmijët e tu nuk merr pjesë? Po. Po, për asnjë gjë. Po, a e braktisur fëmijët? Po. Po një ditë e mendon që mund të heqin kujdestarin dhe nuk i sheh kurrë ata fëmijë? A e dini ju që me këtë deklaratë që bëni mund të hiqet e drejta prindërore dhe ti asnjëherë në jetën tënde nuk do kesh më mundësi ti takosh fëmijët? Po. Floria, të lutem. Si mundesh një nën të bëj këtë deklaratë? Nuk të vinë se tre fëmijët e tu? Jo, deri sa unë kam një kur i kam lënë, nuk la shumë për asnjë gjë nuk marr vesh. Po për kë i ke lënë? I ke lënë për një burr? Po. A e mendoni se çfarë po flisni? Jo, nuk e mendojmë se flasim. Atëherë ndoshta nëse ju keni probleme me shëndetin mendor, kjo është tjetër gjë, se mua nuk më duket fare normale një nën të flasi me këtë gjuhë. Të braktisi tre fëmijët. Mirë, mirë, hajde mos më vini me asnjë më mua. Ndërkohë Floria, të lutem, aty pranë ti ke edhe partnerin tënd të ri. Ta gëzosh dhe të shkosh jetë ta kesh jetën e gjatë dhe të jeni të lumtur të dy. Por a nuk mendoni pak ndryshe? Që ndoshta ti si nën du ta kthesh kokën mbrapa për ata fëmijë, ti nesër mund të bëhesh sërish nën. Po, edhe unë ku të ti çoj tash sipas mendimit tënd? Sipas mendimit tim? Po ti ke fëmijë. Ti jeton ti i ke sjellë në jetë ata fëmijë. Po, nuk kam mundësi ti marr dot tum, se ai nuk është se vetëm edhe si mora unë këtu, ai ka motër me depresion. Unë nuk marr dot fëmijë këtu të mira. Po, ai ka motër. Si tani të lutem, mua vjen keq ai ka motër me depresion, por si? Po bashkia i ka dhënë një shtëpi. Bashkia aty të dha një shtëpi. Pse e braktise? Që ti të kujdesesh për ata fëmijë. Pse e braktise? Zdonin të rrinë fëmijët edhe ikën. Po mirë, ditët e para mund të jesh shumë të vështira, që fëmijët të ambientohen nga fshati në qytet. Por ka gjithmonë një rrugë zgjidhje. E ku është ai që ka ardhur aty? Në një studio televizive ka ardhur Floria. Te kush? Report TV, po ta hapësh tani te Report TV, jemi në transmetim live. Mimi, haqë e shkoj. Ndërkohë, mund të ma kalosh pak Albionin? Po. Shë të mërshme, një nën të flasë kështu. Për qa e do Albionin ti? Për ti bërë dhe unë disa pyetje. Po, folim. Do shta me ju nuk e gjitha gjuhën e përbashkët, ta gjej me Albionin. Po. Albion të kërkoj shumë djes. E në fakt nuk është etike. Nuk është etike. Nuk ka problem fare, po. Nuk është etike një gazetare të marrë në telefon dhe të të bëj disa pyetje, por sinqerisht ndihem i irrituar nga ajo që dëgjova nga partnerja juaj për fëmijët. Ndoshta ajo nuk është në gjendje dhe logjikon gabim. Po. Ndoshta për shkak të stresit, për shkak të problemeve që ka ndodhur. Po, normale ashtu është. Por është e rëndësishme ti qëndroni pranë dhe ti tregoni që ajo është nën dhe ka tre fëmijë dhe nuk duhet t'i harroj ata fëmijë. Mund ta bëni kaq gjë të paktën edhe për posë se ajo e shkatëroi familjen e saj për hir të dashurisë që ka për ty. Po. Po unë të kuptoj shumë dhe biles unë i kanë folur dhe se ata gjëna janë tre engjë, ku i thonë, dhe a shumë gjëna në zotë, ku i thonë, i kanë folur edhe aq shumë kam insistuar sa iku nga shpia ime, i gjetën këta të qendrës sociale shpia ty, a kompletuan, po? Dhe kam vajtur vetë që i rrugullova dhe mobilje, të ndimova, edhe i thash më lidhë me kalama ishtë tu. Po? Edhe në dajti dy tita ti, e tash i edhe i ishtë bashkër të isa i da. Po, edhe po? I tregon sa parsaleta, sa prava, nuk e tim e gjenë sa ma pete, aman. A i mua më tregoj që ka qenë shok me ju, shok ushtria. Po, normali se shtatarë dhe a i ishte tha që më mori gruan. Po. Qëfar ka ndodhur Albion? Po, do beti një gabim dhe si e ben një gabim. Unë e pranoj që i bera gabim, unë zitova.
O më ndohet. Jo, nuk i them të ka kthenusen. Se kam këtu përballë Flogerti që më thot, thuaj të lutem ma kthenusen. Nuk është serioze. Un jam dakord. Ti fal ti Odeta je? Po Odeta jam. Un po? Jam dakord që të kthehet, po nuk do të qoj më Odeta, sa të bëj një arbitër tash. Se e di tani nuk mund të lidhja vetë. Tani se më duke si një telenovel, sinqerisht, Albion. Po, po, por ju e doni atë zonjë që keni aty në shtëpi? Le të flasim hapur, e doni? Ashtu, unë Albi e ka bërë vetëm se më ka ardhur keq. Po jo tani, të lutem, ti e ke bërë se të ka ardhur keq. Flogerti e bën se i vjen keq për fëmijët, tani nuk trajtohet kështu një femër. Ju e doni, nëse e doni mund ta mbani, nëse se doni nuk keni pse e mbani për mëshirë. Po, po. Albion. Po, të kuptojmë. Ti nesër mund të bëhesh baba. Po. Por që duhet të kuptoni një gjë, ajo është nëna e tre fëmijëve, ka tre fëmijë nga martesa e parë. Tre fëmijë që ju shikoni çdo ditë në fshat. Mua më shkruajnë banorët e fshatit tuaj që ata goca është 12 vjeç, ngjan si 6 vjeç, është këmbë zbathur, nuk kanë ushim. Unë nuk e di se si e zë gjumi atë nën pranë teje në të njëjtin krevat, kur fëmijët e saj nuk kanë bukë të hanë. Ashtu është, po, jo është shumë e drejtë. Se Albion i jep të drejtë, por... Se kuptojmë pozitën dhe të Albion... Nuk të flasësh, Flogert, të lutem, Albion. Unë kam Flogertin për balë, unë e kuptoj që jeni në konflikt me njëri tjetrin. Po, Flogert, ngri zërin dhe më folë që të digjoj qartë. Po, fëmi do kemë ajdo të, pa në dhe nëse. Jo që ka Albion këtu, nuk kam më pëse flasë me atë se më kam folur, a i nuk e di që të fatë. Sot... Nuk e di më që është bërë vërtet që është të si të renovel, po nuk e di një të renovel nga të arruar, se dhe i fletë prapi, së di se lafose, nuk e di nga gjitha mua pëtë e këtë në kodi shpiki, e sot të ande në policia në ato qenë sociale, se marrë vesh, po ka si të thot të Albion shu, që ati bëjmë të ndzirë në rrugë, ka si, te. Po, ajo ka një baba, ka një dua, ka një nën, ka një familje. Po, ka ma ta si flasin fare, ka, nuk i flasin. Pra, ti e mbanë vetëm për mëshirë, jo se e do. Pra, te ka bërë Albin, që më ka ardhë oke, që ta shi pësa e hyra unë, e bërë të gabime, ku pra se unë nuk jam pa fajtë. E dhe më ka ardhë oke, që ta lesë, ka fem do vrasë vetën, do varë vetën, e vëtën. Ajo ka problemat të rejpje, të këtë probleme. Ndërko, nuk e dije. Albion, po. Nëse ke Florien aty, të ma kalosh dhe njerë në telefon? Po, po, të ka në matë. Ha, të foli këtu. Nuk do, nuk pranon të flasi. Na, për na foli këtu. Mi, në vazhë. Nuk ka gjë, Albion, nëse nuk do të flasim ose detyro. Po, po. Ka probleme? Florie? Po. Besoj që e dëgjove bisedën që fola me Albionin. Po, e dëgjova. A i e tha hapur, unë e mbaj për mëshirë, jo se e dua. Unë gabova, por sot unë e mbaj në shtëpi për mëshirë. Qështë të tha ty i mbaj për mëshirë se nuk e dua? Po, ti e dëgjove, a i shatë i pranë. Po si në rikon këtu ku kërinët në dëmë, a beni se doni dhe mua mësë më mini me. Ku doni shkoni dhe mua mësë më mini me. Ti e dhe parë dhe e fundit e. Që smit një urdër ju më të bejnë qatë të doni. Nuk dua plera. Jo të lutë, mos ta ofendojmë.